Vizita e zëvendës ndihmësi të sekretarit amerikan të shtetit, Matthew Palmer, u prit me një interes të veçantë në Shqipëri për shkak të situatës së rënduar politike, ndërsa ishin të shumtë ata që hoqën paralele me ndërhyrjen amerikane për zgjidhjen e krizës në vitin 2017. Por vetë zoti Palmer tha prej arsot se nuk kishte ardhur në Tiranë për të negociuar një zgjidhje dhe as për të mbështetur një zgjidhje të caktuar. Që prej muajit shkurt opozita është larguar nga parlamenti duke hequr dorë në blok nga mandatet e deputetëve të saj. I think instruments like boycotting elections or burning of mandates. Mendoj se mjete si bojkotimi zgjedhjeve apo djegja e mandateve janë thelbësisht në kundërshtim me praktikat demokratike. Prandaj do të nxisja partitë opozitës që të kërkojnë mënyra për të riangazhuar në procesin politik dhe mendoj se zgjedhjet lokale të që shohet janë mundësia më e mirë për ta bërë këtë sa më parë. Nëse ka një mundësi për dialog me qeverinë mbi reforma zgjedhore, mendoj se ata duhet ta ndjekin këtë mundësi. Electoral reforms, I think they should pursue that opportunity. Sipas tij, nëse kjo nuk do të ndodhte, atëherë do të ishte një fatkeqësi për opozitën. Kjo e fundit kërkon dorëheqjen e kryeministrit Rama dhe krijimin e një qeverie kalimtare që të përgatisë zgjedhje të parakoshme, duke e konsideruar si parlamentin ashtu dhe qeverinë si ilegjitime. Por për zotin Palmer, Albania has a duly elected government. It is a partner for the United States. It is one that we work well and Shqipëria ka një qeveri të zgjedhur sipas rregullave, është një partner e Shteteve të Bashkuara me të cilën punojmë mirë dhe ngushtë. Institucionet e qeverisë janë funksionale, janë legjitime. Shqipëria nuk ka problem në marrjen e vendimeve, në miratimin e ligjeve dhe un kam besim se kjo qeveri do ta çojë vendin drejt një të ardhmeje europiane. Do të jetë në gjendje të vazhdojë të veprojë në luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, në zbatimin e reformës në drejtësi, në kryerjen e vettingut që është rëndësishëm për t'u dhënë shqiptarëve besimin në administrimin e drejtësisë. Ne do të vazhdojmë të bashkëpunojmë me autoritetet përkatëse, përfaqësuesit e votuar, dhe zyrtarët e qeverisë së Shqipërisë për të përmbushur këto qëllime dhe objektiva. Sa i takon dialogut mes Kosovës dhe Serbisë, zoti Palmer u shpreh se Shtetet e Bashkuara nuk mbështesin ndonjë rezultat të caktuar apo ndonjë pjesë të caktuar përbërëse të një marrëveshje të mundshme. The issue of borders may also be çështja e kufive mund të jetë po ashtu pjesë e kësaj, por nuk është elementi kryesor i marrëveshjes, sado që ta imagjinojmë këtë. Ajo që është e rëndësishme për Shtetet e Bashkuara është që çfarëdo marrëveshje të ketë pronësi vendase, të jetë diçka që të dyja palët ndjejnë se mund ta mbështesin. Të dyja palët ndjejnë se mund ta shesin, të dyja palët besojnë se mbrojnë interesat e tyre thelbësore. Dhe ajo që kemi bërë ne është që i kemi nxitur palët të ulën në tryezë dhe të negociojnë marrëveshjen më të mirë që mundën. And negotiate the best possible deal that they can. Lidhur me influencën ruse në Ballkan, ai u shpreh se synimet e Shteteve të Bashkuara dhe synimet e Kremlinit janë në themel në kundërvënie mes tyre. Ambicjet ruse janë më egoiste dhe përqendrohen te krijimi i një mjedisi që Moska mendon se mund ta kapitalizojë, tha zoti Palmer, duke shtuar se kjo është e vërtetë për Shqipërinë siç është tjetër kund në Ballkanin Perëndimor, edhe nëse Shqipëria është një shënjestër më e vështirë për rusët sesa vendet që janë ndoshta pak më të hapura ndaj kësaj lloj influence e malinje. Theksoj zyrtari Amerikan. Për Zyrtarin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.